Trupin e njeriut është një copë. Kur ndreqet ajo copë, krejt trupi ndreqet. Cila është ajo? Zemra. Andaj, nëse jashtë, nëse pas Ramazanit, zemra jote hiç s'ka lëviz, nuk ke ninu realisht. S'ke, s'ke agjëru realisht. Ndroje zemrën, qetër zemër dush me dalë ti. Dush me dalë me zemër ma të mirë. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anh thot, as 4 vjet, 5 vjet s'patën kalue. Pi se erdh pejgamberi sallam pejgamber, menjëherë Allahu na qortoi. Në suren El Hadid, surja e hekurit, ajo quhet surja e hekurit, se Allah e ka përmend ta hekurin, ama e ka përmend edhe zemrën. Se ki Kur'an, ha, është i gatshëm me e ndrue edhe hekrin, me e shkri edhe hekrin, edhe edhe zemrat e njerëzve. Elem je'ne li, elem je'ni lil-ledhine amenu, en tekhsha'a kulubuhum. Allahu thot, a nuk ka ardhë vakti, vakti ka ardhë, mo, vakto, vakto zemra jote mo me ndru, vakto mo zemra jote me dashtë Allahu, vakto ti mo këtë dunja pak me mor pak inati, apo, ai, shiko.